Vetëm pak ditë më parë është paralajmëruar nga Instituti I Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit se vendi jon do të përfshihet nga reshja intensive të shiut. Për këtë shkak, Bashkia e Pogradecit është në gjendje gatishmërie për sa I përket përballimit të situatës që mund të shkaktohet nga reshjet e shiut. Këtë të mërkurë, në Bashkinë Pogradec është mbajtur një mbledhje ku janë diskutuar pikat e programit të punës që do të ndiqen për të bërë të mundur përballimin në çdo emergjencë që mund të krijohet tek tona e bën me dije nën kryetari kësaj bashkie Paskalin Oziko. Duke marrë shkas nga të dhënat e shërbimit meteorologjik, cili parashikon në ditët me vijim reshje të shtuara shiu, Bashkia Pogradec mbyllën komisionin vendor të mbrojtjes civile, I përbërë nga drejtuesi kryesor të Bashkisë Pogradec dhe drejtori të Bashkisë Pogradec për të evidentuar problematika dhe për të marrë masat e nevojshme për të qenë gatishmëri për përballimin e çdo situate emergjente që mund të krijohet nga reshjet e mundshme që mund të vinë ditën e vijim. Gjithë strukturat e Bashkisë Pogradec janë në gatishmëri të kësaj situate, duke përfshirë ndërmarrjen e punëve publike, ndërmarrjen e matjes së rrugëve rurale, zerfikset dhe gjithë strukturat e tjera, gjithë punonjësit e Bashkisë Pogradec janë në gatishmëri, por dhe të ndarë sipas zonave dhe detyrave konkrete për të përballuar çdo lloj situate emergjente që mund të krijohet për shkak të rreshtjeve që mund të vinë në ditët e vijim. Për çfarë zona po flasim konkretisht? Cilat janë ato ushtrime bashkëse më problematike? Përgjithsi, situata është nën kontroll, pasi Bashkia Pogradec në vazhdimsi ka marrë masa për pastrimin e lumenjve, për pastrimin e kanaleve të ujrave të shiut, për pastrimin e kanaleve kulluese nëpër zonat rurale dhe për mirëmbajtjen e rrugëve rurale. Dhe lumenjt, tre lumenjt që derdhen deri në liqenin që kanë qenë problematik, lumi I qytetit, lumi I Vërdovës dhe lumi I Rumenjit, mbrekohë është marrë masa për pastrimin e tyre dhe sot gjendja parashikohet normale, por gjithsesi për çdo problematik eventuale dhe çdo gjë që mund të ndodhë qoftë për shkarje dhëra në rrugë rurale apo qoftë me ndonjë zonë ku mund të kemi dhe sasi më të shtuar të reshje të ujit, duke marrë shkas dhe se është situatë që kemi dhe borën e cila mund të shkrijë dhe mund të shtojë volumin e ujit, të gjitha strukturat janë në gatishmëri. Edhe gjatë reshjeve të ditëve më përpara, nuk ka patur përmbytje, por vetëm shtim të prurjeve në lumenjtë, të cilët nuk dolën nga shtrati. Për këtë, bashkena bën me dije se do të jetë në çdo kohë në gatishmëri për të zgjidhur çdo problematikë të mundshme që mund të krijohet.